Shqipëria ka publikuar listën provizore sa i përket Euro 2024, një listë me shumë befasi nga ana e trajnerit Silvinho, i cili ka lënë jashtë emra si Myrto Uzuni, Kejdi Bare apo Sokol Cikalleshi. Gjithashtu ka vend edhe për Risi, teksa Arber Hoxha, Medon Berisha dhe Amira Brashi gjenden në të. Vlen të theksohet se lista zyrtare e Europianit do të shpallen në datën 7 qershor. Sigurisht në këtë listë do të ketë polemika të mëdha për qëndrimin jashtë lojtarëve si Myrto Uzuni, Kejdi Bare apo Sokol Cikalleshi, të cilët kanë dhënë një kontribut shumë të madh në kualifikuesit e Europianit. Megjithatë, Silvinho ishte shumë i bindur në zgjedhjet e tij. Para se të shpallte listën, Silvinho theksoi se është gati që të shkojë në luftë dhe të krenoj 10 milion shqiptar me këta lojtarë. Lista vijon si më poshtë: Etrit Berisha, Elan Kastrati, Simon Simoni, Tomas Rakosha, Naser Ali, Arlinda Jeti, Ivan Balliu, Berat Gjimshiti, El Seid Hysaj, Ardian Ismaili, Marash Kumla, Enea Mihaj, Mario Mitaj, Amira Brashi, Kristian Aslani, Nedim Bajrami, Medon Berisha, Klaus Jasula, Kjazim Laçi, Ernest Muçi, Ylber Ramadani, Jasir Asani, Armando Broja, Mirlin Daku, Arber Hoxha, Rej Manaj, Taulan Seferi. Ndërkohë në fjalën e tij përpara shpalljes së listës, Silvinho u shpreh: "Dua të them se jam shumë krenar që do të shkojnë Europianë në Shqipërinë. Kam i falenderim të veçantë për të gjithë lojtarët të cilët dhanë kontributin e tyre. Mirënjohje dhe respekt për të gjithë. Zgjedhjet e mia të lojtarëve janë bazuar në karakteristikat e tyre dhe në një studim të gjatë. Është e pamundur që të kem në dispozicion të gjithë lojtarët, por unë ka bërë zgjedhjet e mia. Ne nuk luajmë për 3 milion shqiptar, por për 10 milion shqiptar në mbar botën", tha Silvinho, menjëherë pasi shpalli listën provizore për Euro 2024.